어디야만 거기요. 오인트리 가지. 이제마 다니 온 오네 디 세가 브레스펙투아 캄 카지에타 세가 피스나 에르고아메츠 Se të ka sha njëri ti po rriur, se të ka sha njëri. O tani nuk më gjenë zakja mua, zakja në ka vlau. E shë gjithë, nuk kam ko zako, o da, nuk kam ko zako në këta pëtjera. A do rrish mi e bëta hap listën të ashi, se së të kam shah. Ure, tani unë e di se ufo e tje edhe të shanën, se së kemi qatë bëmë. Po, Po, a, rriur, lej ufo ti, që... O, e shiroj, ti qatë bëmë të të thjerë vetëm e këtë këshu, e, thjerë originale. Ti qatë thjerë të betë jurë. A do me të prejmë fit? Shiroj, e ti qatë bëmë, e. A do me të prejmë fit? E bëj kile, kile. A do ta shkapërdhej kapuqin. Ti e... Kotë, fletë, kotë, nësi farë. Mos u bënë nga kështerë me thika me Luanin. Se fillova. Luan, unë e di që... Qa di tiri? Qa di tiri? Ti prez vjeshtë më rrimë mirë me mua. Ti mu! Po. Hiqe pa kapuqin, hiqe pa kapuqin. Unë të ja për urdhra mua atje. Hiqe pa kapuqin. A pres... Rriurt! Rriurt se... Rriurt Që se... bo? Rriurt se ta për gjithë botën. Po ti i thom që ban me dhike që në të rjedhë. U dhe ka Po bërë. rrje, burë, po rrje, mos me njërit, mos me nga kështeraj. U ta këpush kohën si të zogu A të. do rrish mirë se ta për të rrëdha kokën? Kësa frika shë si dridhe, do lepër, di lepër. A do me të qasë të magun? A do të qasë të magun o të jaman? Ne, motër. Shive si basi, basi gangstere. Kuje Shive si tani basi Luan, gangstere. Dikoje kuje tani Luan, kuje, më jep lokacionin. Qërë? Jo, jeni, bjë, shilë për para, qa lokaciona kare, ku marrë vesh nga lokaciona të në. Mu të vjetë marrë jetën, o kare. Po t'je kare me të syra, E, atë t'i. o, më lidhë mendjeni. Po. Nuk je, e, nuk është, shikoje, hoqë i kapuqin, Kemi që ka video, tullat, që ka tullat për e për shpije. Dhe video porno që ka qitë duar i qinë. A do me të shihem bëth për respekt atë diamant fix, se të kam fixim Po më rap shpia. A di sa pjell rap shpia e vërdet. Pa me ku be e filmin. A ma ti po ti e vë, po ti më rëbëth shirë, po ti më rëse se di dhe vish me po kartë dhe shirë tu. Urte dhe mos ta gjoj me zërën e, mos shaman tiktoke. Budala. Thomas Kuller. E pas e shep, pas e shep budala tire, pas e shep.